Përshëndetje të nderuar nxënës, unë jam Shaban Abbasi. Kjo është njësia e 6 me radhë, të cilën do ta shtjelloj. Dhe para se të filloj me këtë njësi mësimore, le të bëjmë një hyrje të vogël për njësinë paraprake. Njësia paraprake, nëse e keni përcjellur, ishte evidenca kontabile e llogarive afatshkurtra likuide. Pra çfarë janë këto llogari afatshkurtra likuide? Llogaritë afatshkurtra likuide janë ato llogari të cilat më së lehti dhe më së shpejti apo brenda 3 muajve mund të shndërrohen në para. Pra, llogaritë afatshkurtra i gruponin në llogari afatshkurtra likuide, llogari afatshkurtra financiare, ku bëjnë pjesë llogaritë të argëtueshme, dëftesat e argëtueshme, interesi i argëtueshëm e të tjera, dhe llogari afatshkurtra jo financiare, siç janë mallet apo stoqet. Kemi marrë disa shembuj ku kemi shpjeguar se çka do të regjistrohet në anën e debisë, çka në anën e kredisë të llogaritë e aktiveve afatshkurtra likuide, dhe kemi vërejtur që gjendja fillestare e këtyre llogarive vendoset në anën e debisë, çdo rritje apo marrje regjistrohet në anën e debisë, çdo zvogëlim apo paksim regjistrohet në anën e kredisë, dhe saldomarrja mund të regjistrohet në anën e kredisë nëse debia është më e madhe se sa ana e kredisë. E që zakonisht ndodh që tek këto llogari ana e debisë të jetë më e madhe se sa kredia, mund të jetë edhe barabartë me kredi, por kemi edhe raste kur mund të qenë edhe më e vogël se sa ana e kredisë. Kemi marrë shembullin për arkën, pra paran në ark, pastaj paran në bank ose gjërmëkarin, dhe shembuj të ngjashëm. Tani po vazhdojmë me njësinë e re, e cila është aktivet afatshkurtra financiare. Në fund të kësaj njësie mësimore, ju do të dini të gruponi llogaritë afatshkurtra financiare, çfarë janë llogaritë e argëtueshme, të regjistroni shitjen e mallit, produktit apo shërbimit, të regjistroni argëtimin e mjeteve monetare nga klienti, e tjera. Llogaritë e aktiveve afatshkurtra pra grupohen në llogari të argëtueshme, dëftesa të argëtueshme dhe të drejta të tjera të argëtueshme. Llogaritë e argëtueshme përfaqësojnë aktive në formën e të drejtave që krijohen nga shitja me kredi të malrave dhe të shërbimeve klientëve. Pra, ato përfaqësojnë shuma në para që njësia ekonomike do t'i argëtojë në të ardhmen nga të tretët për shërbimet ose mallrat e shitura me kredi. Llogaritë e argëtueshme janë të drejta për shumat e borxhit ndaj firmave vlerëse dhe individëve të krijuar nga shitjet e mallrave dhe shërbime me afat pagese, pra me kredi. Kur shesim me pritje të pagesës ose me kredi, pra me afat të pagesës, qoftë ai mall, produkt apo shërbim, e regjistrojmë në debi të llogaria e argëtueshme dhe në kredi të ardhurat nga shitja e mallit, produktit apo shërbimit. Edhe nëse shitja është me para të gatshme, atëherë krediton e njëjta llogari, pra të ardhurat nga shitja e mallit nëse ai është mall, të ardhurat nga shitja e produktit nëse është produkt,
Dhe të ardhurat nga shitja e shërbimit apo kryerja e shërbimit nëse ajo është shërbim. Në momentin kur arkëtohen parat nga shitjet me pritje ose me afat të pagesës nga klientët, regjistrimi bëhet. Debiton paraja, sepse marrën para prej klientit apo klientëve dhe krediton llogaria e arktueshme. Transaksioni është marrëveshje ujdi punë tregtie. Në tregti çdo veprim i biznesit me të cilën bëhet bartja e pronësisë mbi mallin ose mbi para nga një subjekt në subjektin tjetër. Kjo është marrë prej librit të Hairullah Goranit, Leksioni i vogël ekonomik, Prishtinë 2006, faqe 472. Le të ilustrojmë me disa shembuj veprimet me llogaritë e arktueshme. Firma ushtrimore ERA ka shitur mall në vlerë 3.000 euro me pritje të pagesës në datën 10 të parin 2020. Shitja është bërë me likuidim të mëvonshëm, pa prezencën e parave. Debiti është llogaria e arktueshme, index në shixhetat dhe kredit të ardhurat nga shitja e mallit. Pra kjo është hapi i parë. Të supozojmë se klienti paguan në datën 15 janar 2020 shumën në tërësi të borxhit ndaj firmës ushtrimore ERA. Regjistrimi kontabël është. Tani llogaria e arktueshme krediton për detyrimin që e ka shlyer ndaj kompanisë dhe debiton llogaria e paras në vlerë 3.000 euro. Këtu më ka rrjedhë gabim se nuk është ardha nga shitja të mbi, por është paraja e gatshme, qoftë ajo në ark apo në xhiro llogari. Para se të kaloni në një tutorial tjetër për lidhjen e kontabilitetit, mos harroni të bëni subscribe dhe mirupafshim në njësi tjera të radhës.